Sokrat dhe Doksi Fodulli nga fshati Sopi i bashkisë së Firit, pas 17 vjet emigracioni në Kretë të Greqisë, kthehen për një jetë më të mirë. Për 10 vjet kanë investuar 30.000 euro, por fitimi zero. Në kushtet të tilla, dy djemët e saj rikthehen përsëri në emigracion. Tashmë në pension, çiftit moshuarve janë të dëshpëruar që 10 vjet më parë vendosën të kthehen në Shqipëri. Gjithë kursimet e jetës që investuan në Blegtori shkuan dëm, ndërsa tashmë kanë ikur dhe fëmijët përsëri në emigracion. Siç i kishim ato lekët, ikën ato lekët që punuam andej, bërëm ato Blegtorin, Blegtorin spam gjë. U mërzitën kalamajt ikën. Kemi shpëtuar, nuk ka shtet. Edhe sa do që të punojmë, tha, shtet nuk bë. Me tërmën pagojmë taksat e botës, pa ama jemi të në rregull, tha. Blegtorët tregojnë se arritën të krijonin një fermë të mirë, por mungesa e mbështetjes nga shteti bëri që biznesi i tyre të dështonte. Kisha 170 kokdil. I shitur po ça? S'mbjet e leverdia. Po s'kishte, po në snadha shteti. Unë vetëm tokat me qera bagunja 5 milion lek në vit. Për 170 kokdil. Po mi subvencioni, nuk u jep në shteti? Një çfarë, me numër nipje, me të gjitha i kam aty, atë në kokë lekës në të shteti. Ka që vitere, që kisha. Filoni e talin, na mini në telefon, po sa ke bërë si vjet, po sa... Të tilla histori fermerësh që sot po braktisin bujqësinë për të rikthyer në emigrim, ka edhe në zona të tjera të Fierit.